Në një epokë dhe vend tjetër, një mur katolik shqiptar, i quajtur Marin Barleti, do të regjistronte historinë epike të një njeriu dhe një populli që do të sfidonte një perandori. Si dëshmitar i pushtimit otoman të Shqipërisë, ai pa shkatrimin e plot të vendit të tij dhe ishte një nga të mbijetuarit e pakt të Kështillës së Fundit Shqiptare që u pushtua prej turqëve. Kur ishte i vogël, Barleti u arsimua pran franceskanëve të Shkodrës në latinisht dhe me veprat e klasikëve gjatë kohës së rilindjes italiane. I mërguar nga vendi i tij, ai mori përsipër detyrën që t'i rrëfente botës luftën e madhe të popullit shqiptar në udhëqen e Skënderbeut, mbretit të tyre të madhe luftëtar kundër perandorisë osmane. Bashkëkohës e Skënderbeut, Barleti u përpoq të shpëtonte nga aresa bëmat e këtij njeriu të madh. Ejani me ne dhe përjetoni përpjekjen epike të një kombi për liri. Sa euroaziatike, popuj nomad si hunët dhe mongolët avancuan drejt perëndimit për të pushtuar dhe nënshtruar kombe e perëndorit mëdha, të sunduar nga udhëqës të fuqishëm si Attila i hunëve dhe Gjengis Kani. Të fundimit e këtyre nomadve ishin turqit osman. Ata e quanin veten Osmanli, ndjekësit e Osmanit. Osmani ishte sundimtari një shteti të vogël luftëtarësh të betuar të fesë islame në Anadolin perëndimor, luftëtarët Gazi. Ashtu si në legjendat e Romës, edhe otomanët rënjët i kanë originën dhe mitet e tyre perandorake. Sipas legjendës, Osmani pa një ëndër. Nga trupi i doli një pemë që u rrit dhe mbuloi gjithë botën me degët e saj të bukura e të arlisura. Nëntë, Osmani pa katër vargmale: Kaukazin, Atlasin, Taurusin dhe Ballkanin. Nga rënjët e pemës dilnin katër lumenj: Tigri, Eufrati, Nili dhe Danubi. Fushat ishin të pasura me drithra, malet e mbushura me pyje. Në lugina gjendeshin qytetet të zbukuruara me kube, piramida, obelisk, kolona dhe kulla, të gjitha të kurorzuara me gjysmë hëna. Balkonet e ndërtesave zjenin nga thirrja e muezinëve për lutje dhe gjetet filluan të zgjaten e të kthehen në shpata. U ngrit një erë dhe i drejtoi shpatat për nga qyteti i Konstantinopolis. I vendosur në pikë takimin e dy deteve dhe dy kontinenteve, qyteti dukej si një diamant i vendosur ndërmjet dy safirëve dhe dy smeraldeve. Ky qytet ishte guri i çmuar i një unazë dhe zotrimesh të mëdha që përfshinin të gjithë botën. Pasardhësit e Osmanit endoqën ëndrën e perandorisë universale. Nga viti 1300 deri në vitin 1481, Osmanët e zgjeruan vazhdimisht perandorinë e tyre nëpërmjet luftrave, aleancave dhe pushtimit të tokës. Kjo gjë u mundësua edhe nga rënja kulturore dhe ushtarake e perandorisë bizantine, dikur shumë e fuqishme. Me disiplinë dhe duke aplikuar politikën për ça e sundo, Osmanët i mundën kombet njëri pas tjetrit. Besoj se arsyeja kryesore e suksesit të Osmanëve mbi shtetet e tjera Gazi ishte vendodhja e tyre. Ata ishin të vendosur në kufirin e asaj çka kishte mbetur nga perandoria bizantine. Ky është shpjegimi që jepet zakonisht. Por mendoj se Osmanët kishin shumë më tepër se kaq. Ata ishin shumë efektiv në afrimin e njerëzve, absorbimin e ideve, kulturës dhe elitës politike dhe ushtarake. Osmanët ishin të hapur ndaj ideve të ndryshme dhe kjo gjë i bëri jashtëzakonisht efektiv. Ata jo vetëm që mësuan nga armiku, por kopjuan edhe veshjet, mënyrën e të luftuare, sistemet ushtarake, madje edhe trupat. Osmanët i bën ushtarët armiq që të luftonin për kauzën e tyre dhe kjo ishte vërtet e jashtëzakonshme. Pushtimet nuk ishin të lehta, e në rrugën e tyre pati edhe pengesa. Në vitin 1402, katastrofe e Ankaras e tronditi perëndorin pasi Timur Lengu mundi dhe kapi robë sultanin Osman, Bajazitin.
Pas shumë vitesh lufte civile dhe ndarje, Perandoria e mori veten dhe vazhdoj të zgjeroj. Në 92 prej sultanve më të mëdhej të Osmanve, Muradit II dhe Mehmetit II, apo Mehmet Pushtuesit, ëndra e Osmanit nuk u la në arres. Forcat Osmane do të vërshonin si një dallgë fuqishme përmes gëdishullit Ballkanik dhe pjesës tjetër të Europës. Por një njeri do ta sfidonte Perandorinë Osmane. Emri i tij do të shkaktonte tmerr tek Osmanët dhe do t'i jepte shpresë Europës së krishterë. Ai ishte një luftëtar legjendar, një shqiptar, që historia do ta mbante mend si Skënderbeu. Historia jonë fillon në vendin malor të Shqipërisë, tokës së Shqiponjave që në botë njihet si Albania. Në antikitet, vendi njihej si Iliri, ndërsa në mesjet si Arbëri. Që nga thellësitë e kohërave, vendasit e kanë quajtur veten Shqiptar, bijtë e Shqipës. Territori i Shqipërisë ndahej ndërmjet perëndimit latin dhe lindjes bizantine. I gjendur mes Konstantinopolis dhe Romës, vendi ishte i ndarë nga rivaliteti i hidhur i këtyre dy qendrave të mëdha të qytetërimit europian. Gjithashtu, brenda Shqipërisë, familjet feudale përpiqeshin të zgjeronin zotrimet e tyre në kurisë të fqinjve më të dobët. Kjo konkurrencë u ndërlikua më tej nga ndërhyrja veneciane dhe osmane. Pa dëshirë apo mundësi për të bashkuar, feudalet shqiptar do të binin njëri pas tjetrit. Më i madhi i këtyre zotërve ishte Gjon Kastrioti, një eroj vërtet i kohës së tij. Familja Kastrioti ishte një familje e re fisnike, edhe jo pjesë e botës shumë të vjetër të familjeve fisnike tradicionale shqiptare. Kastriotët ishin të sapo ngritur, edhe ka shumë mundësi që të kenë qenë shumë agresiv. Ata pushtuan territore që u përkisnin familjeve të tjera. Kastriotët zbritën nga malet, nga periferia e arealit mesjetar shqiptar, edhe çan përmes drejtdetit. Ky ishte edhe hapi më i rëndësishëm i ndërmarrë nga babai i Skënderbeut. Pushtimi i një pjese të bregdetit shqiptare dhe aksesi në tregun e Adriatikut. Gruaja e Gjonit, Vojsava, i lindi atij 4 djem dhe 5 vajza. Vajzat u martuan në familjet më të rëndësishme të Shqipërisë së Veriut. Historia do të mbante mend djalin e tij më të vogël, të lindur në vitin 1405 dhe të pagëzuar si Gjergj Kastrioti. Barleti tregon se fati i fëmijës u parashikua nga një ëndër që pa Vojsava. Disa thonë se gjatë mbetjes shtatzën, ajo ndëroi se do të lindte një dragua kaq të madh dhe të fuqishëm sa ai do të mbulonte gjithë vendin. Koka e tij do të futej në territore turke dhe do t'i përpinte e do t'i shkatronte turqit me gojen e madhe, ndërsa bishti i tij do të lëviste në det drejt brigjeve të krishtera e sidomos drejt kufijve të Venedikit. Vitet e para të jetës së Gjergj Kastriotit janë të mbështjella nga misteri. Baba i tij, Gjoni, u mund nga Murati i dytë dhe u detyrua të jepte sultanit 4 djem të peng, që sultani të siguroi për besnikrinë e tij si vasal. Do të thosha që faktet historike nuk e mbështesin iden se Osmanët morën peng Gjergj Kastriotin dhe tre vëllezërit e tij. Sultani mori peng vetëm Gjergj Kastrioti Skënderbeun për të siguruar se Gjon Kastrioti nuk do të rebeloj kundër sultanit. Të rritur si musliman në shkollën e pajshve pran palatit sultanit, legjenda thoshte se tre prej djemve do të elmoheshin tradhëtisht. Provat nuk e mbështesin historinë e Barletit për pengmarrjen e Gjergj Kastriotit kur ishte i vogël. Në fakt, Sultan Murat i dytë erdhi në pushtet në vitin 1421 dhe në atë kohë Skënderbeu ishte i rritur. Gjithashtu, përsa i përket çështjes së tre vëllezërve të helmuar, kemi prova se vëllezërit e tij jetuan deri në vitet 430-440. Ndaj për shumicën e historianëve, e këta dy element janë jo korrekt. Megjithatë, ne duhet ta dimë pse e bëri Barleti këtë. Barleti po shkruante për lexuesit europian që e kuptonin motivin e analogjisë me Mojsiun. Mojsiu u rrit në oborrin e faraonit, ndërsa Skënderbeu u rrit në pallatin e sultanit.
E këtu kemi të bëjmë me konceptin e fundit të pafajsis, Mojsiut si dhe historisë e Krishtit, apo vrasjes e djalit madhë. Barleti njitë këto histori dhe i përfshin ato në libër, sepse ky është e fillimi një historie të madhe epike. Ai do të na lërë të kuptojmë se ky njeri do të kryente veprat tepër të mëdha. I favorizuar nga sultani, Gjergjit, më të riu të djemve, vetëm 9 vjeç, ju falieta e u konvertua në fenë muslimane. Ndrimi i fesë zakonisht sillte edhe ndrimin e emrit. Sultani i vurit djalit të vogël emrin Iskander. Ky ishte një pranim i lidhjes dhe etnisë së Gjergjit me Aleksandrin e Madh. Besoj se biografi i tij bën një lidhje të mendjes së Skënderbeut me Aleksandrin. Aleksandri ishte Maqedonas dhe në venat e tij rrithte gjak i lir, sidomos nga ana e nënës së tij. Emri i saj ishte Olimpias dhe për të djali ishte i saj edhe i Zeusit, pra pjesërisht i shenjtë. Kjo do të thotë se nëse e shohim në këtë këndvështrim, Aleksandri i Madh nuk ishte Maqedonas, por Ilir. Falëzgjuarësisë dhe forcës, Skënderbeu i ngjiti me shpejtësi rangjet në ushtrinë osmane. Skënderbeu nuk ka shku si fëmijë në Turqi. Ai shkoi atje kur ishte i rritur dhe me një personalitet shumë të formuar. Mua më marr mendje se ishin aftësitë dhe strategjia e Skënderbeut që u kopjuan nga turqit dhe jo anasjelltas. Kjo është një merit e Skënderbeut. Do të thotë që ai solli një teknikë dhe strategji të tij nga Europa në Azinë e Vogël, që për atë kohë është shumë e përparuar. Këto pikpamje duhen rivlerësuar dhe analizuar që Skënderbeu të zërë vendin që ai meriton. Pasi tregoi trimërinë në betejë, Gjergji u gradua oficer me gradën Sanxhakbej, apo komandanti 5000 kalorësve. Nga ai moment e tutje u thirr Iskanderbej, apo Zoti Aleksandër. Shqiptimi shqiptar dhe perëndimor e ndryshuan këtë emër në atë me të cilin ai do të njihej gjithmonë, Skënderbe. Në vitet 1430, errët e luftës po frynin prapë në malet e Shqipërisë. Ironik ishte fakti që kjo luftë ishte një reagim kundër riorganizimit osman. Sipas historianit Inalçik, ky fenomen tregonte një proces sistematik pushtimi me dy faza. Otomanët fillimisht tentuan të vendosin një farë kontrolli mbi qytetet fqinje. Pastaj i vendosnin drejt për drejt nën kontroll këto vende, duke eliminuar dinastitë vendase. Regjistrat zyrtar osman të quajtur defter regjistronin popullsinë dhe burimet ekonomike. Popullësia dhe fisnikët vendas i rezistuan kontrollit statistik të Shqipërisë nga osmanët. Prej këtij procesi, më shumë nga të gjithë humnin fisnikët me shumë toka. Kryengritja u prap shumë shpejt në territoret qendrore dhe veriore të Shqipërisë. Venediku nuk dëshironte të ndihmonte shqiptarët, pasi në vitin 1430 kishte firmosur një traktat paqeje me turqit. Madje Republika e Venedikut ishte e vendosur që kryengritja e fisnikëve shqiptarë të shtypej. Kryengritja u shtyp në vitin 1437 nga forcat e shumta osmane. Sipas Barletit, ashtu si Mojsiu dikur, Skënderbeu e dinte se sa po vuante populli i tij në robri. Ai priti çastin e duhur dhe në dukje i qëndroi besnik perandorisë osmane. Në vitin 1442, Gjon Kastrioti vdiq. Trashëgimia atrore e Skënderbeut ju dha një shqiptar i renegat, Hasan Beut, qeveritari Krujës. Kjo pabesi nga në sultanit bëri që Skënderbeu të merte një vendim të rëndësishëm. Më rëndësishme është që në vitin 1423, dokumentat tregojnë se Skënderbeu kishte filluar të kontaktonte me Selinë e Shenjtë në Vatikan. Për herë të parë shohim një letër që Papa Eugen i dërgonte Skënderbeut në vitin 1423 dhe eftonte të kthehej në besimin e të parëve, në krishterim. Papa eftonte për të bashkuar në një kryqëzat, përkatësisht në një luftë e cila do të përzinte përgjithmonë pushtuesit otoman nga Ballkani. Në vitin 1443, Skënderbeu dërgua bashkë me një general tjetër osman kundër ungarezëve, që kishin ngritur krye në udhëqen e Janosh Hunjadit.
Huniadi ishte një figurë që turqit i trëmbeshin dhe e respektonin. Në nëntor të vitit 1443, ushtrit u takuan në Nish. Betejë e Nishit i ka një histori shumë interesante. Ajo që ndodhi gjatë betejës ka gjeneruar vazhdimisht debate. E sa po ushtrit Osmane dhe Ungareze u gjendën ball për ball, Skënderbeu që ishte në krye të forcave ndihmëse shqiptare, u kthye qëllimisht bashkë me forcat e tij dhe e braktisi atë betejë. Ky veprim shkaktoi panik tek turqit, që nuk e kishin parë të bënte ndonjëherë këtë gjë. Nëse Skënderbeu ishte trembur, atëherë po ndodhte diçka, edhe kjo gjë shkaktoi panik. Dhe turqit filluan të tërhiqen. Me pak fjalë, u shpartalluan nga hungarezët. Hungarezët i shpartalluan armiqt. Disa kanë hedhur hipotezën e komplotit me Skënderbeut dhe Huniadit. Sidoqoftë, këta dy udhëqës do të mbahen mend si komandantët më të mirë të kohës së tyre. Pas betejës, Skënderbeu gjeti sekretarin e sultanit, Qatipin, dhe detyroi t'i falsifikonte një ferman perëndorak apo urdhër për qeveritarin e Krujës. Urdhri e detyronte atë t'i dorëzonte Skënderbeut fortesën dhe qeverisjen e Krujës, Matit dhe Dibrës. Për të ruetur sekretin, Qatipi i sultanit u vra. Ky element dramatik përshkruhet nga poeti amerikan Henry Wadsworth Longfellow në librin Histori nga një ani arruar. Skënderbeu dhe 300 prej ushtarëve të tij besnik shqiptar marshuan drejt Kështillës së Vjetër të Krujës. Në vitin 1443, Skënderbeu ishte figurë e fuqishme në ushtrinë turke dhe tërheqja e kthimit të tij në atë është tregues sa i kishte trupa shqiptarë me vete. Kjo ishte diçka e zakonshme në sistemin osman. Zakonisht, komandantët apo udhëzit ushtarak ulishtin trupa të së njëjtës përkatësi lingvistike. Në 28 nëntor të vitit 1443, garnizoni turk u masakrua. Flamuri osman ul dhe Skënderbeu ngriti simbolin e familjes së tij. Një shqipojnë ty krenare të vendosur në një fush të kuqe. Thirje e liris jehoj në të gjitha malet e Shqipëris. O vlezër le bashkë luftetar të e mi, fort të nëruar. Ele njëherë po thëmë, unë si osolla lirin për e gjitha këtu në mesin tuaj. Unë si osolla armët për u gjitha ju të armatosurë. E gati për luft kundra ati qeni pa bes. Tani pra, tani o vlezër e bashkë luftetar të mi, ashtë rasti lë shpresa për të rifituar atë leun, për të rritur lumturin tuaj, për të rritur lumturin e nëndës ton. Falëndërimin nga unë prit një tërmatosër, rofshi sa malë të arrit. Pasi pushtoi Krujën, brenda një muaji Skënderbeu pushtoi kështjellat e Petrelës, Gurit të Bardhë, Stelushit, Modricës dhe fortesën e madhe të Svetigradit në kufirin me osmanët. Tashmë nuk kishte më kthim pas. Si provë qëllimeve të tij, Skënderbeu u rikthye në Krishterim. Kjo nuk ishte thjesht një lëvizje diplomatike. Pas kësaj, vjen një kapitull i errët i kësaj periudhe. Kolonët dhe të konvertuarit në musliman u ftuan të zgjidhnin ndërmjet krishterimit dhe vdekjes. Pjesa më e madhe refuzuan kthimin e të krishterë dhe u masakruan pa mëshirë. Masakra e muslimanëve nga Skënderbeu edhe shqiptarët justifikohet nga historiani i famshëm shqiptar Peshkop Noli me fjalët: "Ky nuk ishte një akt i panevojshëm egërsie. Sipas standardeve të kohës, kjo ishte një deklaratë për luftë të shenjtë, e shkruar me gjak." Kjo ishte një luftë nga e cila nuk mund të kishte kthim. Skënderbeu po shkëpuste lidhjet me të kaluarën. Skënderbeu e dinte se nuk mund të përballej vetëm me zemëratën e sultanit. Ai e dinte se kryengritjet e viteve 1430 dështuan kryesisht për shkak të mungesës së komandës së bashkuar dhe koordinimit. Më 2 mars të vitit 1444, Skënderbeu thirri një kuvend të zotërve feudal të Shqipërisë për të shmangur xhelozinë ndërmjet princave. Dhe për të kërkuar ndihmën e Republikës së Fuqishme të Venedikut, kuvendi u mbajt në katedralen e Shënkollit në Lezhën Venedikase. Skënderbeu dhe shumë fisnik shqiptarë në atë kohë ndiheshin të kërcënuar nga administrata osmane. Ata trembeshin se do të shpronsoheshin nga osmanët
edhe e kështu do të humbisnin kontrolin e territorit të tyre tradicional. Dhe për këtë arsye, pas humbjes së ushtrisë osmane, ata u mblodhën në Shqipërinë e Veriut. Aty krijuan të ashtu quajturën lidhje të lezhës për të mbrojtur të drejtat e tyre. Etër dhe princër fort të nderuar, lëndë zoti e pushofshin krishterë tanë se besuari, lëme në fund një farë neverie në majtëne e lartë besës otomane, ose me drejtë lartë pabesisë e tyre mase kartagjenase. Le unë sot nuk do të turbulojnë atë qëtësine atë leut, si një inisiator nështë i urryrë një luftë të re. Dhe nuk do t'ju shtyjnë a ju me unë gutën të shtërsi lë rëzicet luftës për interesat plarta, si kur Gjon Kastriot i baba im. Skënderbeu, për mendimin tim, po u ofron të njerëzve një farë shprese, shpresë që ata mund të ruanin identitetin, besimin, lirin dhe mënyrën e tyre të jetesës. Gjera që ne sot i marim si të mirqena, pra të ko. Kjo mënyrë jetese ndo njëherë na duket e dyshimt, por me gjithatë, shqiptarët, këta malësorë të shekullit të 15, kishin një mënyrë karakteristike jetese. Organizimi i tyre shoqëror ishte i ndryshëm nga ai pjesës më të madhe të popujve rreth rrotull. E për ta thënë me pak fjalë, ata ishin të lirë. Pari më i talentuar. Si edhe ishte njeriu që i njihte më mirë osmanët, sepse jetoi për shumë vjet mes tyre. Pra, fisnikët e pranuan si udhëheqës ushtarak për një periudhë të caktuar. Venecianët e lejuan takimin të zhvillohej në territorin e tyre për të vëzhguar e spionuar. Ata duke i se inkurajonin shqiptarët, por vetë nuk morën përsipër asgjë. Për venecianët në këtë kohë shkruhet shumë keq nga të gjitha burimet, përveç vetë venecianëve. Sepse ata e shihnin botën në një mënyrë krejt tjetër. Ata ishin tregtarë, lundërtarë të mëdhenj, eksplorues dhe luftëtarë në detë e në tokë. Por interesi i tyre i vërtet ishte fitimi i parave. Forcët armatosura të lidhjes nuk i kaluan kur të 10.000 ushtarët, kryesisht kavaleri e lehtë. Rreth 75% e tyre ishin nga vetë principata e Skënderbeut. Barleti përmend gjithashtu Pretoria Cohorts, kohortën pretoriane, një batalion që shërbente si gard personale që përbëj krejtësisht nga të rinjtë krujës. Ishte kjo ushtri e vogël prej pak mira veteranësh të pak rasushëm në disiplinë, kurajo dhe besnikri që fitoi të gjitha fitoret e Skënderbeut. Për shkak të rebelimit, Skënderbeu dhe Lidhja do të përballeshin me pasojat. Gjenerali më i mirë i Sultan Murati të dytë, Ali Pasha, erdhi me 25.000 ushtar për të pushtuar Shqipërinë edhe për të ndëshkuar Skënderbeun dhe shqiptarët kryengritës. Ekspedita ndëshkuese hyri në Shqipëri, edhe aty u prit nga një ushtri prej 10.000 vetash në udhëheqjen e Skënderbeut. Turqit u bllokuan në luginën e Torvjollit, në Dibrën e Poshtme, dhe u masakruan në qershor 1444. Skënderbeu fitoi betejën e tij me 7.000 turqë të vrarë edhe 500 kapur rob. Ndërkohë 2.000 shqiptar u vran edhe 2.000 të tjerë u plagosën. Ai kreu një luftë guerrile, sepse kjo ishte vetmja mënyrë që mund të luftonte. Shpesh thuhet se lufta guerrile është lufta e të dobtit kundër të fortit. Kjo është krejtësisht e vërtetë, sepse Skënderbeu e kuptoi që kjo ishte e vetmja mënyrë e mundshme. Por ai gjithashtu e kuptoi se kishte edhe një mundësi për të patur sukses. Dhe i frymëzoi ndjekësit e tij dhe një pjesë të madhe të popullsisë për një periudhë kohe, që ata të besonin ashtu si ai se ja vlente sakrifica. Barleti shkroi për atë ditë. Luanët udhiqeshin prej luanëve. Lajmet e kësaj fitore i u prapën në të gjithë oborët europiane. I frymëzuar nga kjo fitore, Papa Eugeni IV organizoi një kryqëzat të bashkuar që premtonte sukses. Hungaria firmosi një aleancë me Skënderbeun. Hungarezët në mbretin Vladislav u inkurajuan të shkelnin traktatin e tyre me sultanin dhe të hidheshin në kryqëzat. Vladislavi dhe ushtria e tij marshuan drejt jugut dhe u ndeshën me osmanët nën komandën e Muratit të dytë në Varna, buzdetit të zi. Hungarezët u mundën në rënd dhe mbretit të tyre Vladislavit ju pre koka.
Skënderbeu nuk arriti të bashkojë ushtrisë kryqëtare. Gjergj Brankovici, mbreti i Serbisë, që i kishte dhënë vajzën për grua Muratit II, refuzoi kalimin e Skënderbeut nëpër territoret e tij. Si akmarrje, Skënderbeu plaçkiti territoret serbe. Përveç kërcënimit nga lindja, frika dhe tradhëtia po fillonin të ndiheshin edhe në Perëndim. Pas fitores në Torvjoll, venecianët u friksuan se një lidhje e fortë shqiptare mund të kërcënonte territoret e tyre në Shqipëri. Sipas tyre, Skënderbeu dhe jo sultani ishte armiku më i rrezikshëm i Venedikut në Shqipëri. Duke mbjellë përçarje mes anëtarëve të lidhjes, Venediku mori qytetin e Danjës. Skënderbeu pretendoi zotrimin e qytetit në emër të lidhjes dhe i deklaroi luftë Republikës. Venecianët u mundën rënd dhe humbën 2500 të vrarë dhe 1000 robër lufte në betejën e Drinit, më 23 korrik të vitit 1448. Venediku ju drejtua për ndihmë Osmanëve. Turqit erdhën dhe u shpartëlluan nga Skënderbeu në betejën e Oranikut, më 14 gusht të vitit 1448. Venecianët negociuan një traktat paqeje me Skënderbeu. Ky ishte një kompromis për të dyja palët. Skënderbeu nuk mund të bënte luftë në dy fronte, dhe Republika e pa se ishte e pamundur mposhtja apo vrasja e të madhërishmit, si do ta quanin ata. Në vitin 1448, Skënderbeu arriti dy fitore të mëdha, njërën kundër venecianëve dhe tjetrën kundër turqëve, pak javë njëra pas tjetrës. Në vitin 1448 u zhvillua një tjetër betejë e madhe. Kjo ishte betejë e dytë e Kosovës, ku Unjadi, komandanti i forcave hungareze, do të përballej me Muratin e dytë. Në të njëjtin vend ku ishte zhvilluar betejë e famshme vitit 1389. Fatkeqësisht, Hunjadi nuk u koordinua me Skënderbeun dhe nuk e priti atë. Skënderbeu premtoi ndihmë dhe u nis, por Hunjadi u tregua i paduruar dhe ushtria e tij u shkatrua. Ai u tërhoq nëpër Serbi dhe pjesa e mbetur e forcave të tij u shkatruan nga mbreti serb. Nëse Hunjadi do të ishte treguar më i duruar, Skënderbeu do të mund ta kishte ndihmuar në atë betejë. Që nga kryengritja e Skënderbeut në vitin 1443, Murati i dytë nuk i kishte harruar fyrit e shumtë të bërë ndaj nderit dhe pozitës së tij. Maria e sultanit ndaj Skënderbeut kishte shumë shkaqe. Ai kishte ngritur krye kundër sovranit, kishte pushtuar forteset e tij, kishte masakruar muslimanët, kishte plaçkitur tokat e sultanit dhe ato të vjerit të tij serb, si dhe i ishte bashkuar kryqëzatës kundër islamit. Gjeneralët që sultani dërgoi kundër Skënderbeut u mundën edhe këtë herë. Murati do të merrej vetëm me pushtimin e Shqipërisë. Një ushtri prej 80,000 ushtarësh rrethoi kështjellën kufitare të Svetigradit. Furnizimi me ujë i kështjellës u pre, edhe në korrik të vitit 1449, Svetigradi u pushtua. Gjatë kësaj fushate, u pushtua dhe fortesa jugore e Beratit. Murati i dytë dhe djali i tij Mehmeti do të ktheheshin sërish vitin tjetër. Shkalla e planifikimit pushtimit të krujës tregon se sa i thellë ishte zemërimi i sultanit dhe sa i pamëshirshëm qëllimi i tij. Për këtë fushat, u mblodhën 160,000 njerëz. Ushtria pushtuese marshoi drejt krujës. Mbuloi fushat rreth rrotull, ngriti topat para portave të mëdha dhe i bëri thirrje garnizonit të dorëzoj. Para rrethimit, Skënderbeu la në kruaj një garnizon prej 1500 vetësh, nën komandën e oficerit të tij më të besuar, Kontit Vrana. Kërkesa e sultanit për dorëzim hasi një kundërshtim sfidues. Njëri nga ata që ushqua në mbrojtjen e qytetit të Krujës ishte Vrana Konti. Njëri nga fisnikët shqiptar të familjes më fisnike shqiptare, i cili përballoi dy rrethime të kalasë Krujës dhe mundi dy sultan. Shumë burime dhe komentues të kësaj periude theksojnë idenë e Çekanit dhe Kullërës. Kjo do të thotë që armiku të bllokohej ndërmjet një fortese që mbahej nga njerëzit e Skënderbeut dhe trupave të tij jashtë kështjellës. Për sa i përket Skënderbeut, ai ja kishte lënë kështjellën një mëkëmsi të besuar dhe vetë ishte në krye të ushtrisë në terren. Për të qenë të sinqertë, duhet thënë se ky veprim ishte krejt normal. Për ta vënë armikun mes dy zjarrësh, komandanti duhet të qëndrojë jashtë kështjellës, jo brenda saj. Osmanët sulmuan muret, por u pritën me një furi të tillë sa 8000 jeniçer, një divizion eliti ushtrisë turke, u shpartëllua në luftë. Sekreti i suksesit të Skënderbeut për kaq shumë vjet që ai luftoi me një ushtri të vogël kundër ushtrisë më të mirë të Europës në atë kohë,
ishte fakti që rezistenca e tij nuk ishte përqendruar në qendrat urbane apo në qytete apo fortesa. Ai arriti të përdorte terrenin shqiptar, malet edhe sidomos pyjet. E kemi të vështirë të imagjinojmë sot, por shumë pjesë të Shqipërisë që sot janë një terren i hapur, në atë kohë ishin të mbuluara nga pyjet. Edhe grupet e vogla, gorilet e shqiptarve, lëviznin lehtësisht në këto pyje. Ky ishte sekreti i suksesit të Skënderbeut. Ndërkohë, Skënderbeu i vendosur si Shqiponja mbi shkëmb, priste derisa betejë arrinte kulmin e saj dhe sulej befasisht mbi armikun, duke i prishur rreshtat, duke i djegur kampin dhe duke marrë para me zjarr dhe ekur çdo gjë. Ushtria Osmane nuk arriti ta mbante për shumë kohë rrethimin, sepse nuk kishte kontroll të mjaftueshëm të territorit rreth rrotull. Ushtarët e Skënderbeut gjendeshin ende të lirë aty jashtë, gati për sulm. Ata sulmonin linjat osmane të komunikimit, godisnin natë edhe ditë armiku, godisnin karvanet dhe forcat e dërguara kundër tyre. Pas 5 muajsh të gjatë, Murati u detyrua ta braktiste këtë rrethim, edhe të kthehej në Edrene, i demoralizuar. Ai la pas 20.000 të vrarë rreth mureve të Krujës, dhe po aq i humbi në përpritat gjatë tërheqjes së tyre nga Shqipëria. I mundur, Murati i dytë vdiq disa javë më pas, në janar të vitit 1451. Por lavdia vinte me një çmim të tmerrshëm. Shqipëria ishte shkatruar. Muret masive të Krujës ishin kthyer në pirgje të rënuara dhe politika e tokës së djegur e zbatuar nga armiku dhe mbrojtësit e Krujës e kishte lënë vendin pas një burim nga Durrësi deri në Svetigrad. Gjatë 6 viteve luftë të vazhdueshme, ishin vrarë dhe plagosur me mira njerës. Duheshin para për ndërtimin. Lidhja shqiptare u prish pas luftës me Venedikun dhe shumë pak fisnik i mbetën besnik Skënderbeut. Dhe nuk ishte asnjë dyshim se Osmanët do të ktheheshin në Shqipëri, sepse në lindje ishte bërë sultan Mehmeti i dytë. Me tipare të mprehta dhe vështrim zhbirues, Mehmeti ishte i ftohtë dhe i fshehtë në karakter. Forca shtytëse e tij ishte një ambicie e llogaritur për të arritur me çdo kusht pushtetin absolut. Ati i shkonte për shtat që në fillimet e sundimit të tij të jepte përshtypjen e qëllimeve paqësore. Historiani i madh Gibboni shkruan: "Në buzët e tij ishte paqja, por në zemër ishte lufta." Vëmendja dhe energjitë e tij u përqendruan tek pushtimi i Konstantinopolis. Ndërkohë në Shqipëri, Skënderbeu do të firmoste një traktat aleanse me mbretërinë e Napolit. Kjo ishte një lëvizje diplomatike gjeniale e një princi të vërtet të rilindjes. Mbreti Alfonso i Pesti i Napolit sundonte një perandori të gjerë mesdhetare. Ai pretendonte edhe titullin e trashëgimtarit të fronit të Jeruzalemit. Alfonso Shpirtmadhi është një ndër figurat më interesante të shekullit 15. A i lindi në vitin 1396 dhe jetoj diri në vitin 1458. A i nisi jetën si princ dhe mbret në Spanjë, ku mori fronet e Aragonës, Katalonjës, Valencias, Majorkës, dhe në vitin 1422 pushtoj Napolin si pjesë e një skeme geniale që a i e vuri në përdorim të dy qëllimeve. Njëri ishte pozicionimi i tij si fuqia më e madhe në Itali. Por Alfonso e shite veten edhe si njëri që përveç ambicieve të tij italiane, donte të arrinte të zotronte të gjithë mesdheun. Skënderbeu dhe Alfonsoja ishin aleatë të natyrshëm, sepse Turqia dhe Venediku ishin armiqtë e tyre të përbashkët. Në traktatin e firmosur në Gaeta, me 25 mars të vitit 1451, Skënderbeu e pranonte Alfonsin si senjorin e tij. Lidhja e princave shqiptarë u riorganizua në mbretin Alfons dhe me Skënderbeun si kapiten të përgjithshëm të kurorës e Aragonës. Kësisoj, a i përfiton të ndihmë ushtarake dhe ekonomike nga mbreti. Të gjitha këto bëheshin në përgatitje për një kryqëzat kundër Osmanëve që po planifikon të Alfonsi. Mes ndereve dhe titujve të shumë që i dha Alfonsi Skënderbeut, mund përmëndet dhe antarësia në një urdër sekret fisnikësht të quetur Shoqërie e Dragojit. Ky urdër kryqëtar ishte i dedikuar për mbrojtjen e kishës dhe për zënin e turqëve nga Evropa. Shoqëria e Dragojit apo Societatis Draunistratum. A ishte Skënderbeu antari këtij urdhri? Barleti është i vetmi që e thot këtë, edhe për mendimin tim, Barleti na e risjell tërthorazi këtë ide nëpërmjet ëndrrës së Vojsavës, nënës Skënderbeut.
ajo lindi një dragua, edhe ky dragua ishte Skënderbeu. Antarët e urdhrit thirreshin dragonjë ku çedra. Mosvald Barleti përpiqet në thot diçka tërthorazi. Kjo ishte një shoqëri sekrete dhe nuk e dim nëse Skënderbeu ka qenë antar i saj apo jo. Prova e vetme është ëndra e Vojsavës, që në fakt është thjesht një histori. Por ne e dim që Alfonsi i Pestë ishte antar i këtij urdhri. Po ashtu dhe baba i Vlad Drakulit. Pikërisht nga kjo e mori emrin dhe Vladi nga Drakul, djali i dragojt. Skënderbeu shihte gjithmonë si baba Alfonsin dhe kjo ishte një tjetër mënyrë për t'u bërë antar i këtij urdhri. Mund të bëheshe një prej antarëve ose djali një antari tjetër të urdhrit. Në këtë mënyrë, Barleti mund të jetë duke na dhënë një informacion të tërthort. Pasi arriti një aleancë të fortë ndërkombëtare, Skënderbeu duhet forconte autoritetin e tij brenda vendit dhe duhej të fitonte mbështetjen e Gjergj Arianitit, princit të dytë më të fuqishëm të Shqipërisë. Arianiti ishte njëri i pasur dhe një ndër pronarët më të mëdhej të tokave në Shqipëri. Fatmirësisht, ai kishte edhe një vajzë të quajtur Andronika apo Donika, për njerëzit e afërt. Skënderbeu do të martohej me Donikën vetëm pas negociatave të vështira për pajën. Pas martesës, Skënderbeu dhe nusja e tij vizituan kështjella e qytete në të gjithë vendin duke pritur urime. Ndërkohë, pas vitesh përgatitje, planifikimi e ëndërrimi, Mehmeti II do t'i shtonte një tjetër kuror sultanatit Osman, atë të perandorit të perandorisë romake. Më 29 maj të vitit 1453, Konstantinopoja, kryeqyteti i perandorisë bizantine, u pushtua nga Osmanët. Ishte bashkimi në luft kundër turqve, sepse Italia nga vitet 1440 deri në fund të shekullit 15 ishte ndarë realisht ndërmjet 5 shteteve prej të cilave mbretëria e Napolit ishte më e madhja dhe në disa aspekte më e fuqishme. Ishte gjithashtu Milanoja, Venediku, që kishte ndikim të madh në Shqipëri, si dhe Firencia e Papati. Dhe rivalitetet e këtyre fuqive si dhe fuqive më të vogla të bllokuara mes tyre tërhiqnin vëmendjen e shteteve italiane nga ajo që ato e shihnin si detyrë madhore, bashkimi në një kryqëzat të madhe kundër turqëve. Skënderbeu tashmë hyri në skenën ndërkombëtare. Edhe shihej si një ndër udhëheqësit më të suksesshëm të Ballkanit, sidomos pas rënies së Konstantinopolis. Ai u bë figurë e rëndësishme për politikëbërësit italian, sepse pas rënies së Konstantinopolis, edhe pas dobësimit të jashtëzakonshëm të despotatit serb nga sulmet osmane, në Ballkan kishte vetëm një udhëheqës në jug, Skënderbeu, edhe një tjetër në veri, Janosh Hunjadi, të cilët gëzonin besimin e Evropës, edhe që dukeshin të aftë të rezistonin avancimit osman. Venecianët dhe napoletanët arritën një mirë kuptim, të përkohshëm edhe vendosën të hidhen në sulm për të pushtuar fortesën e vetme të Beratit. Një forcë prej 2000 napoletanësh të pajisur me artileri rrethimi u dërguan për të mbështetur 12000 ushtarë të Skënderbeut. Qyteti u rrethua dhe u bë gati për t'u dorëzuar. Skënderbeu la pas pjesën më të madhe të forcave të tij në Berat dhe përgatiti sulmin nga një kështjellë tjetër. Pa praninë e komandantit tyre, forcat shqiptare u sulmuan nga një ushtri osmane prej 40000 kalorësish në korrik të vitit 1455. Të gjithë ushtarët italianë u vranë, edhe gjysma ushtrisë shqiptare u shkatrua. Kjo ngjarje u njohi gjë më e madhe e Beratit. Të inkurajuar nga venecianët, shumë prej princeve shqiptare braktisën Skënderbeun. Madje edhe generali i tij më i suksesshëm, Mojsiu i Tibrës, e tradhtoi dhe u bashkua me armikun. Skënderbeu e mundi Mojsiun dhe ushtrinë e tij prej 15000 ushtarësh turq më 19 maj të vitit 1456. Mojsiu, i penduar, u kthye në Krujë, u fal nga Skënderbeu dhe ju rikthye posti që kishte. Skënderbeu e pranoi Mojsiun sepse i duhej. Mojsiu ishte një udhëheqës i rëndësishëm. Ai kishte njerëzit e tij në kufi, dibranët që ishin luftëtarë të mëdhej dhe i duheshin. Pastaj Skënderbeu e dinte që Mojsiu i rikthyer pas tradhtisë, tashmë kishte tradhtuar dhe sultanin, edhe nuk mund të kthehej në asnjë mënyrë më mbrapsht. Skënderbeu e dinte mirë se Mojsiu do t'i qëndronte besnik deri në vdekje. Tradhtia nuk ishte diçka e pasakon. Fitore duheshin ndjekur me fitore, edhe çdo humbje mund të thyente aleancën edhe besnikrinë. Tradhtia më famkeqe u krye nga nipi i Skënderbeut, Hamza Kastrioti, djali i vllajt të tij më të madh. Brenda familjes së tij,
Rasti më i rënd ishte ai Hamza Kastriotit, por ka pasur edhe nipa të tjerë të cilët e tradhtuan Skënderbeun. Rivalitetet në atë kohë ishin jashtëzakonisht të zakonshme, edhe askush nuk kishte frikë të bashkohej me sultanin. Kjo ishte një lojë shumë interesante e fisnikërisë shqiptare në atë kohë. Ekzistonin dy pole, Skënderbeu dhe sultani. Edhe ata lëviznin ndërmjet këtyre dy poleve, edhe përpiqeshin të negocionin pozitat e tyre në këtë botë në lëvizje. Me një ushtri turke prej 80.000 vetësh, Hamzaju shpallë sundimtar i ri i Shqipërisë. Skënderbeu dha përshtypjen se u mund dhe u tërhoq në male. E gjithë historia, po të përpiqemi të rindërtojmë ngjarjet politike dhe ushtarake, na del si një kaos i vërtet politik. Dhe Skënderbeu shumë shpesh përballoi me luftën për mbijetesë. Shpesh e shohim të arratiset në male, i ndjekur nga Osman më të shumtë në numër, apo nga shqiptar të tjerë. Mbijetesa e tij për 25 vjet ishte një mrekulli. Edhe kjo sepse ai ishte padyshim një udhëheqës ushtarak genial. Më 2 shtator të vitit 1457, në bregun pranë Alpulenës, ujit bardhë, Skënderbeu dhe forcët e tij e sulmuan armikun dhe e shpërndan atë në të katër anët. Numri i të vdekurve osman varionte nga 15.000 në 30.000. Hamzaj u kap dhe u dërgua në burgjet e Napolit. Papa Kaliksti III ishte shumë i gëzuar për fitoren. Ai ishte propaganduesi më i madh i Skënderbeut, madje i atribuoi atij titullin Atleti Krishti, Atleti Krishtit. Skënderbeu kishte mbajtur kontakte shumë të ngushta me përfaqësuesit më të lartë të kishës katolike në Shqipëri. Ai kishte abat, arkipeshkë dhe i peshk në ambientet kur qarkullonte. Edhe kjo na bën të besojmë se ishte më pranë kishës katolike në atë kohë. Kishte edhe një arsye tjetër, se përse ai ndihej larg kishës ortodokse, sepse në atë kohë kisha ortodokse kishte gjetur gjuhën e marrëveshjes me sultanët osman. Edhe pas rënjes së Konstantinopolis, kisha ortodokse në Ballkanin Qendror nuk e mbështeste rezistencën antiosmane. Viti 1458 do të ishte një pikëthese në karrierën e Skënderbeut. Papa Kaliksti III, mbreti Alfonsi i V dhe Konti Vrana vdiqën. Në një farë mënyrë Skënderbeu tani kishte mbetur krejt i vetëm pas vdekjes së Kalikstit të III, Alfonsit të V dhe generalit të tij më të besuar Kontit Vrana. Gjithashtu pak vjet më parë në vitin 1456 Janosh Uniadi vdiq në Beograd pas betejës së rrëfimit Beogradit. Uniadi u sëmur gjatë një epidemie. Skënderbeu tani i duhet të rikrijonte alianca të reja edhe mbështetje të reja. Ai ishte i fundit që kishte mbetur nga brezi i vjetër. Një tjetër pyetje intriguese është: pse Skënderbeu e vazhdoi rezistencën nëse, siç na është thënë disa herë, ajo ishte pa shpres? Perëndoria osmane ishte në ngjitje dhe po merrte përpara çdo gjë që gjente. E kush tjetër veç një idiot i vetvrasës do të përpiqej të rezistonte asaj? Dhe njerëzit nuk janë të tillë dhe as pjesa më e madhe udhëheqësve të mëdhenj. Ai duhet të ketë menduar, dhe jo vetëm ai, por mbështetësit e tij, për më tepër duhet të ketë menduar se ekzistonte një mundësi përfitore. Ata duhet ta kenë besuar deri diku këtë dhe kështu ruajtën identitetin e tyre. Ata duhet të kenë shpresuar në një mënyrë që është më e rëndësishme se veprimet e tyre. Duhet të kenë shpresuar se si do t'ja dinin mban, nëse ekzistonte ndonjë plan për t'ja dalë mban. Ata duhet t'i kenë drejtuar syt nga Perëndimi për te Adriatikut. Jo vetëm në Italinë jugore, madje jo vetëm drejt Italisë, por nga i gjithë krishterimi katolik perëndimor dhe bota europiane, me të cilën Shqipëria kishte pasur gjithmonë një lidhje shumë të ngushtë. Për të përgatitur për stuin që po afronte, Skënderbeu i duhej të krijonte aleancë të reja. Shumë shpejt, besnikria e Skënderbeut ndaj mikut të tij, mbretit Alfons, do të vijë para provës. Ferdinandi, djali i ashtlishëm i mbretit Alfons, kishte trashëguar mbretërinë e Napolit.
Me vdekjen e Alfonsos filluan probleme. Kështu në të gjithë Italinë u krijua ideja se tani që ai njeri karizmatik kishte vdekur, i biri nuk ishte në pozitë për ta justifikuar emrin që i laj ati, dhe për këtë kishte arsye të forta. Por Ferdinandit i u dha vetëm jugu Italisë. Ai nuk trashëgoi Sicilinë, Sardenjën apo territoret spanjolle që u dhan vëllait Alfonsos. Ferdinandi pra ishte në pozitë vështirë, sepse ishte bir i legjitim dhe duhej të justifikonte pretendimin e tij për fronin. Fisnikët e Ferdinandit ngritën krye. Ai dhe Papa Piu i dytë i bën kërkesë për ndihmë Skënderbeut. Ai pranoi, por në fillim i duhej të lidhte paqe me Venedikun. Venediku pranoi dhe i dha fund luftës së padeklaruar 10 vjeçare me Skënderbeun. Pastaj do të negociojë me familjen e fuqishme Dukagjini në veri të Shqipërisë. Palengjëlli, arqipeshkvi i ri shqiptar i Durrësit, negocioi paqen. Ai u bë ministër i jashtëm i Skënderbeut, do ta tregonte vetën faktor me fuqi në shtigjet e rrezikshme të diplomacisë italiane të rilindjes. Pra Palengjëlli ka qenë një ndër njerëzit më mbreslënës së kohës së tij. Edhe vetëm kohët e fundit, historiografia e ka vlerësuar rolin e tij. Ai nuk ishte vetëm një organizator i madh, por është gjithashtu dhe njeriu që vendosi paqen mes Lek Dukagjinit edhe Skënderbeut. Lëvizje e fundit diplomatike ishte firmosja e një armpushimi të shkurtër me Mehmet Pushtuesin. Kjo ishte paqja e parë deklaruar për Shqipërinë pas 18 vjetësh lufte të vazhdueshme. Skënderbeu nis për të mbështetur Ferdinandin dhe filloi luftën kundër armikut më të rrezikshëm të tij, princit të Tarantos, të quajtur Balsor Orsini. Kjo është diçka shumë interesante, sepse kemi prova të korrespondencës jo vetëm ndërmjet Ferdinandit dhe Skënderbeut, por edhe ndërmjet Balsor Orsinit dhe Skënderbeut. Kjo është një korrespondencë shumë interesante, sepse Balsor Orsini aty përpiqej të binte Skënderbeun të mos luftonte për Ferdinandin dhe tregon qartë se ishte i trembur për Skënderbeut. Dhe ne e dim që trupat e Skënderbeut, stradiotët, mund të bënin shumë dëme. Ata dëmtuan rënd tufat e dhenve, tufat e shumta të dhenve që kishin kullotat në jugun e Italisë. Në këtë periudhë ato ishin burim i madh fitimi për mbretin dhe princat. Kur trupat e Skënderbeut erdhën, shkaktuan dëme të rënda dhe princi i Tarantos e dinte se kjo gjë do të godiste pozitën e tij financiare. Duke kujtuar bujarinë dhe ndihmën e Alfonsit të 5, Skënderbeu i përgjigjet liderit rebel Orsini me fjalët: "Jam mik i virtytit dhe jo i fatit." Mëtej ai shtoi se para arsi i tij i madh, Piroi i Epirit, ka përceu Adriatikun dhe kujtoi romakëve cilësit luftarake të popullit të tij. Skënderbeu nuk ishte i shkëputur nga idetë e rilindjes. Një prej gjërave interesante që duket në letrat e korrespondencën e tij është mënyra se si ai e krahason veten me Piron e Epirit, heroin e madh klasik. Si dhe faktin që ai e përmend këtë emër në një mënyrë që do ta bënte të ndërgjegjshëm një italian mbi këto trashëgimi klasike, na sugjeron se obori i Skënderbeut kishte përthithur disa prej ideve të rilindjes. Se ai nuk ishte një obor i izoluar ballkanik, por ishin gjithashtu të interesuar në kulturën latine dhe po përpiqeshin të përfshiheshin në zhvillimet e mëdha intelektuale që po zhvilloheshin në Italinë e kësaj periudhe. Do me thënë që Skënderbeu nuk ishte thjesht personalitet i luftës. Skënderbeu ne mund ta quajmë atë një personalitet brenda aureolës së tij, që ngriti nivelin kulturor dhe atë të kombit, duke realizuar në ngritjen e plot të një vendi të lulëzuar në Europë. Më 25 gusht të vitit 1461, Skënderbeu arriti në Barleta me një forcë ushtarake prej 3000 kalorësish dhe arkëtarësh. Ai ndërpreu rrethimin e Barletës dhe e shliroi mbretin Ferdinand nga forcat rebele që e kishin rrethuar. Skënderbeu e sulmoi territorin armik dhe e shkatroi me zjarr dhe shpatë. Ai u detyrua ta ndihmonte Ferdinandin për shkak të kodit shqiptar të nderit edhe besnikërisë, sipas të cilit ai detyroi babait Ferdinandit, Alfonsit, që e kishte ndihmuar kur kishte pasur nevojë.
Për këtë arsye Ferdinandi do ta konsideronte pothuajse si baba Skënderbeu. Skënderbeu tronditi jo vetëm armiqtë e tij në Ballkan, por edhe ata në Itali, me disa taktika apo strategji që ne mund të quajmë të pamëshirshme. Për shembull, kemi një tekst nga Italia gjatë ekspeditës së tij në jug të vendit. Aty thuhet se italianët u tronditën pasi Skënderbeu nuk kapte robër, por i vriste armiqt. Kjo mund të shpjegohet nga fakti që në malet shqiptare, edhe me një ushtri fare të vogël, Skënderbeu i shihte robrit e luftës më shumë si barr, edhe i duhej të ishte qafe sa më shpejt që të mundej, dhe vrasja e tyre ishte mënyra më efikase. Mendoj se një prej problemeve të shumta që hasën francezët përballë stradiotëve, apo më saktë kavalerisë së lehtë që Skënderbeu përdorte kundër turqëve, dhe vetë turqit kishin përdorur në Ballkan, ishte se kalorësit e armatosur shumë rënd ishin të pafuqishëm ndaj trupave të shpejta, qofshin ato këmbësor apo kavaleri e lehtë. Dhe francezët nuk e kuptuan kurrë këtë. Ky problem e kishte rënjet që nga kohrat e kryqëzatave. Kur kthehesh në periudhën e Skënderbeut, sheh se stradiotët sollën një element dhune që nuk kishte ekzistuar më parë në Itali. Sipas fjalëve të Pontanos, kancelari mbretit Ferdinand, emri dhe ardhje Skënderbeut jo vetëm që i prishën planet e armikut, por e mbushën gjithë Italinë me famën dhe lavdinë e tij. Ai arriti edhe një sukses propagandistik. Arsyeja për këtë është se kur lexojmë dokumentet italiane të periudhës, Skënderbeu paraqit që kur ishte gjallë si një figurë e famshme legjendare. Kjo ishte e jashtëzakonshme, por po të lexosh mesazhet diplomatike të dërguara në Milano në vitet 1450, ato thonë se Skënderbeu po vjen. Gjërat do të ndryshojnë. Skënderbeu i madh do të ndryshojë gjithçka. Ata e shihnin këtë njerëz si një figurë të madhe, heroike, më të madhe se vetë jeta. Dhe natyrisht që ai ishte i madh, ishte i tillë edhe në trup dhe i rëndë. Dhe kjo pati një ndikim të madh në opinionin publik që përballej me një figurë heroike legjendare, këtë Aleksandër të Ri. Janari vitit 1462. Skënderbeu mori një mesazh nga gruaja e tij, Donika, që forcat osmane po mblidheshin në kufi. Ai u kthye në Shqipëri për t'u përballur me armikun. Republika e Venedikut, duke u ndier e kërcënuar nga suksesi i papritur i misionit të Skënderbeut, e shtyu sultanin të prishte traktatin e ta sulmonte Shqipërinë. Skënderbeu tradhëtua nga Venediku dhe fisnikët shqiptar besnik të Republikës. Mehmeti ishte i vendosur ta shtypte atë dhe grupin e vogël të luftëtarëve që i shkonin pas. Tri ushtri osmane u dërguan nga sultani dhe pushtuan Shqipërinë në gusht të vitit 1462. Ato komandoheshin nga generalet e tij më të mirë. Ekspedita e parë turke u mund në Mokrenë të Dibrës. Ekspedita e dytë u prit dhe u shpartallua në Pollok të Tetovës, ndërsa ushtria e tretë turke u fut në Kurth dhe u shkatërrua në Livad, pranë Ohrit. Skënderbeu arriti tri fitore të jashtëzakonshme brenda një muaji. Mehmet pushtuesi, pasi pa tri ushtri të mundeshin, i ofroi Skënderbeut një traktat të 10-vjeçar paqe. Skënderbeu fillimisht nuk dëshironte ta pranonte ofertën e sultanit, por generalet edhe fisnikët e tjerë ju lutën ta pranonte traktatin e paqes. Ata nuk mund ta përballonin luftën me dy fronte. Ndaj, ai e pranoi vendimin e lidhjes dhe në prill të vitit 1463 u firmos paqja e Shkupit. Skënderbeu edhe Mehmeti firmosën 10-vjeçarin e paqes. Ky traktat nuk e cënoi autoritetin e papës mbi Shqipërinë. Skënderbeu ishte i përgatitur t'i deklaronte luftë Mehmetit në çdo moment që mund t'u urdhëronte papa. Skënderbeut nuk do t'i duhej të priste gjatë për këtë urdhër. Emri i pagëzimit të papës ishte Enea Silvio Piccolomini, por ai ndryshoi emrin Piu i dytë kur u zgjodh pap në vitin 1458. Ky njeri ishte një humanist i jashtëzakonshëm italian dhe politikan shumë i mprekt. Qëllimi kryesor i pontifikatit të tij ishte bashkimi i krishterimit në një kryqëzat kundër turqve, në një kohë kur ata kërcënonin të shkatëronin të gjithë Europën.
Piu i dytë i dërgoi sultanit një letër prej 64 faqesh, ku e ftonte të bëjë krishter. Një gjë e vogël mund të bëjë njeriu më të nderuar të botës, dhe kjo gjë e vogël nuk është e vështirë për të gjendur. Aqua pauxilium. Duhet vetëm pak ujë për të bërë të krishter, shërbëtor të Zotit dhe të Ungjillit. Ne do të emërojmë perëndor të grekëve dhe lindjes. Asnjë princ mbi tokë s'do ta kalojë për lavdi dhe pushtet. Por Mehmeti kishte arritur këto qëllime pa konvertim. Këto propozime nuk do ta kishin ndikuar kurrë, sepse ai e shihte veten si një instrument Allahut, edhe trashëgimtar të kalifëve. Kësisoj të dhënë sinqerisht dhe politikisht pas islamit. Venediku u alarmua nga paqja e Shkupit dhe dha sinjale miqësore kundrejt Skënderbeut. Piu i dytë tashmë i smur, ishte i vendosur që të udhëhiqte një kryqëzat kundër turqëve. Tani po piqeshin kushtet për luftën përfundimtare. Në fillim të viteve 1460, turqit kishin pushtuar pak a shumë të gjithë Ballkanin. Mbretëria e Bosnjës ishte pushtuar dhe para saj kishte rënë despotati serb. Shqipëria dhe Dalmacia ishin pikat e vetme të lira të botës së krishterë. Dhe shtetet italiane, 10 vjet pas rënjes së Konstantinopolis, e kuptuan më së fundi se duheshin ndërmarr hapa serioz për të kundërshtuar zgjerimin osman në Ballkanin Perëndimor. Skënderbeu ja ngarkoi negociatat diplomatit të tij më të talentuar, Palengjëllit, arqipeshkvi i Durrësit. Më 20 gusht të vitit 1463, Venediku dhe Skënderbeu nënshkruan një aleancë. Arkipeshkvi i Durrësit ishte një negocues jashtëzakonisht i talentuar. Ai e dinte se përfshirja e Shqipërisë edhe përfshirja e Skënderbeut në këtë kryzat të madhe të papës Piu i dytë do të ishte një sipërmarrje shumë e rrezikshme. Skënderbeu rrezikonte gjithçka që kishte, Shqipërinë qendrore dhe kontrollin mbi territoret, si edhe paqen me sultanin. Prandaj papa dhe shtetet italiane duhet i ofronin diçka Skënderbeut. Edhe ajo që ishin të përgatitur të ofronin ata, apo ajo çka kërkoi arkipeshkvi, ishte kurora. Kurorëzimi i Skënderbeut si mbret i Shqipërisë edhe i Epirit. Nëntor 1463, Piu deklaroi një kryqëzat kundër turqëve dhe i ftoi gjithë kombet e krishterë të bashkoheshin me të. Palengjëlli negocioi termat me papën dhe Skënderbeu do të bëhej kapiteni i përgjithshëm i selisë së shejt, realisht komandant ushtarak i të gjitha ushtrive kryqëtare. Pasi të zbarkonin forcat e kryqëzatës në Raguzë, Skënderbeu do të kurorëzohej nga papa si mbreti i Shqipërisë dhe Epirit, ndërsa Palengjëlli do të bëhej kardinal i Shqipërisë. Arkipeshkvi i Durrësit ishte një njohës i shkëlqyer i botës së rilindjes, sepse kishte vizituar oborrin e Napolit, Romës dhe Milanos, si edhe njihte shumë mirë Venecian. Ai ishte gjithashtu njohës i shkëlqyer i literaturës antike, që ishte në modë në atë kohë. Ai porositi një helmet për të simbolizuar imazhin e ri të një principate të pavarur shqiptare. Engjëlli mund të kishte orkestruar jo vetëm kryqëzimin e një mbreti, por dhe ëndrrën e një Aleksandri të ri. Skënderbeu do të kthehej në një Aleksandër të madh të krishterë. Si një Aleksandër i ri, Skënderbeu shihej si dikush që do të rimerrte ato që kishin marrë turqit edhe myslimanët në Ballkan. Në një farë mënyre, ai ishte një tjetër Aleksandër. Edhe këtu ringrihej sërish lufta ndërmjet Perëndimit dhe Lindjes. Në një farë mënyre, këtu kemi një të vërtetë historike, sepse gjithë kjo zonë nga Ballkani në Lindjen e Mesme është kontestuar për shumë shekuj, madje mi vjeçar, e mund të themi se edhe sot ndihen tensionet atje. Për shekuj, kurora dhe kuptimi i saj simbolik janë zhytur në mite dhe legjenda. Mbase mund të fillojmë ta kuptojmë në fund dhe ta vlerësojmë gjeniun dhe qëllimin që ndoqej. Ne mund t'i ndjekim të gjitha hapat e ndërmarrë nga arkipeshkvi.
që përgatiti terrenin për këtë projekt të madh. Ai porositi një kuror për Skënderbeun, edhe ajo është përkrenaria e famshme që ruhet tani në Muzeun e Vjenës. Kjo përkrenare ishte kopje e përkrenares së Aleksandrit të Madh. Në fakt, ishte kurora mbretërore e Maqedonisë së Vjetër. Përse e zgjodhën këtë simbol? Përgjigja është e thjeshtë. A nuk ishte nëna e Aleksandrit të Madh, Olimpia, një princeshë epirote? Edhe a nuk ishte emri i Skënderbeut, varianti turk i emrit të Aleksandrit? Skënderbeu tashmë njihej si Aleksandër, në lindje dhe në perëndim. Nëse Aleksandri do të ketë pasur një përkrenare me brirdhije, disa studiues të antikitetit besoj se do të kishin mbajtur shënim, sepse kjo do të kishte qenë anomali apo konflikt me simbolet e tjera, por ne nuk kemi dëgjuar diçka të tillë. Ndaj ka shumë mundësi që përkrenarja e Skënderbeut të mos jetë kopjuar nga përkrenarja e luftës së Aleksandrit të Madh. Por unë besoj se përkrenarja e Piros mund të jetë paraardhëse e përkrenares së Skënderbeut. Nëpërmjet transmetimit në kulturën epirote dhe ilire. Kuptimi i vërtet i kësaj përkrenareje u zbulua vetëm kohët e fundit, sepse zbërthimi i saj ishte një rebus i vërtet. Sepse ne kemi si material prove vetë helmetën dhe kuptimi i saj i vërtet, domethënë ajo që simbolizon, u zbulua nga një koleg gjerman, profesor Franka nga Mynihu. Dhe këto të dhëna kombinohen me disa dokumente, të nxjerra nga arkivat e Milanos, që tregojnë arkipeshkvin e Durrësit në oborrin e Milanos në vitin 1464. Ky ishte viti kur duhet të kishte filluar kryqëzata. Dhe njëri prej dokumenteve flet për një dhuratë që duka i Milanos Francesco Sforza i ka dhënë arkipeshkvit të Durrësit. Ai i dhuroi pjesë armaturash edhe armë, edhe ka shumë mundësi që helmeta të ishte pjesë e kësaj dhurate. Dhe po të kombinojmë provat, ka shumë mundësi që përkrenarja të jetë porositur në fillim të viteve 1460, edhe kjo konfirmohet gjithashtu edhe nga analizat e historianëve të artit. Ne e dimë që përkrenarja u prodhua në Italinë e Veriut pikërisht në këtë kohë. Bim të ndryshojmë etninë e tij si maqedonës apo grek, apo akoma më larg slav. Ai është shqiptar dhe kjo gjë thuhet jashtë zakonisht qartë. Më 27 nëndor 1463, me Venedikun si aleat dhe papën që i jepte postin e kapitenit përgjithshëm të ushtrisë kryqëtare, Skënderbeu shkeli traktatin që kishte me Mehmetin edhe i deklaroi luftë perandorisë. Ai filloi pushtimin edhe sulmet e territoreve të perandorisë osmane në Maqedoni. Papa u nis nga Roma më 18 qershor të vitit 1464 për të takuar me ushtritë krishtere në Ancona, një port detar në Adriatik, në bregun lindor të Italisë. Pasi të mbledheshin forcat, papa do të vijë në krye të kryqëzatës dhe do të shkonte në Raguzë për të takuar mbretin e Ungarisë dhe Skënderbeu. Pjesa më e madhe e ushtrive nuk erdhi në Ancona dhe Piu vdiq më 14 gusht të vitit 1464. Zemra e tij u varos në Ancona përballë lindjes së pafe. Trupi i tij u çua në Rom dhe aty u varos në Shën Pjetër. Kryqëzata pati fatin e papës dhe mori fund aty për aty. Në të njëjtën ditë që vdiq papa, Skënderbeu mposhti një ushtri osmane nën komandën e Sheremetbeut pranë liçenitorit. Kur u kthye në krye, ai dëgjoi lajmin e vdekjes së Piut të dytë dhe marrjen fund të kryqëzatës. Sot, kurora e Skënderbeut gjendet në një pallat mermeri, e heshtur dhe pa lëvizur thuaj se si në epokën nga erdhi. Tani, Skënderbeu mbeti vetëm, përballë zmëratës së Mehmetit dhe perandorisë osmane. Skënderbeu e kishte kuptuar se bota politike po ndryshonte dhe jo vetëm në Ballkan, dhe i gjithë rrjeti aleatëve të tij të mundshëm ishte prishur. Në fillim të kryengritjes së tij ekzistonte një
mbretëri boshnjake, ekzistonte një principat që sot është Mali i Zi, Zeta në atë kohë Çernojevićët. Një despotat sërb, kishte disa principata, principata greke në Epire dhe në More. Ndërsa në fund i jetës së tij, të gjitha këto territore, këto shtete të krishtera, ishin zhdukur. Edhe ai kishte mbetur vetëm. Në vitin 1465, pesë ushtri u dërguan njëra pas tjetrës për të pushtuar Shqipërinë. Goditja më e rëndë kjo, që u dha rezistencës shqiptare. Por më e keqja do të vinte më pas. Sultani ja besoi komandën e këtyre forcave Balaban Pashës, njërit prej generalëve më të njohur të perandorisë osmane. Ashtu si Skënderbeu, Balaban Pasha ishte një shqiptar, i rritur që i rinë oborin osman, edhe ekspert i taktikeve ushtarake dhe luftës guerrile. Disa historian madje thonë se ishte ndër të parët që ngriti flamurin turk mbi muret e Konstantinopolis. Një natë para betejës së tyre të parë, Balaban Pasha i dërgoi dhuratën Skënderbeut. Këto ishin veprimet e zakonshme të komandantëve kundërshtar. Një njohje e fisnikris dhe barazis ndërmjet njëri tjetrit. Edhe Skënderbeu i dërgoi dhurata, por ato ishin vegla pune bujqish. Në këtë mënyrë, a i kujtonte Balaban Pashës originën e thjeshtë dhe klasën nga vinte, duke i thënë në një farë mënyre t'ja linte komandën e ushtrive njerëzve të lindur për këtë punë. Dueli i vdekjeprurës ndërmjet këtyre dy luftëtarëve do të vazhdonte edhe për 3 vjet të tjerë të përgjakshëm. Në betejën e dytë të Skënderbeut me Balabanin, generalet më të mirë shqiptar u kapën rrok. Mes tyre ishte Mojsiu i Dibrës, zëvendës komandanti Skënderbeut, Vladan Gjurica, këshilltari i tij më i besuar, Muzak Topia, nipi i tij dhe oficer të tjerë. Ata u dërguan tek sultani që refuzoi ofertën e Skënderbeut për të shliruar kundrejt shpërblimit. Oficerët u rropën të gjallë. Shqipëria u shkatrua nga gjithë kjo luftë dhe burimet e saj njerëzore dhe ekonomike u konsumuan të gjitha. Do të ishte shumë interesante që të dinim diçka më shumë për faktin se si mbajti Skënderbeu njerëzit pas vetes për kaq shumë kohë. Megjithse mund të ketë edhe mbivlerësime, duhet pranuar se popullësia vuajti shumë. Ata vuajtën për më shumë se gjysmë brezi, gati për një brez të tërë. Si vazhduan të rezistonin? Dhe përse vazhduan që të rezistonin banorë të krujës? Këto pyetje në rikthejnë tek çështja bazë e shpresës, të çështja e frymëzimit dhe të çështja udhëheqjes. Dhe duhet një udhëheqës i madh për ta frymëzuar popullin, për të frymëzuar njerëzit që ta ndjekin. Por këta njerëz duhet të kenë një arsye. Askush nuk mund ta hipnotizoj gjysmën e kombit, edhe t'i bëj që të luftojnë për një kauz pothuajse të pashpresë, për një brez të tërë. Ky hero i veçantë duhet të ketë përdorur diçka. Për ta thënë më thjesht, po u jep të njerëzve diçka për të cilën kishin shumë nevojë.
pengesa në rrugën drejt Romës. Analisti Tursun e regjistron këtë fushat si luft për të zhdukur shqiptarët. Ushtria e madhe shpërtheu si ortek gjigant mbi vend, duke mbuluar tokën me zjarr dhe gjak. Në Qershor, sultani rrethoi krujën. Garnizoni prej 4400 vetash ishte nën komandën e besnikut Tanushtopia. I vendosur në malet aty pranë, Skënderbeu do ta godiste dhe ngacmonte ushtrinë rrethuese. Gjatë dy muajve të ardhshëm, tingujt e topave të mëdhej i e huan në shpatet e maleve, si dhe ulërimat e mira ushtarve që sulmonin dhe me zhurmat e tyre mbushtin ajrin e that me pluhur. Mehmeti ia dha komandën e rrethimit Balaban Pashës duke i lënë një ushtri prej 80.000 vetësh. Para se të largohej nga Shqipëria, sultani ndërtoi fortesën e Elbasanit si bazë operacionesh. Këtë herë, ushtrit osmane do të qëndronin gjatë gjithë vitit në Shqipëri. Rregullat e luftës tradicionale u praktikisën dhe kjo ishte luftë totale. Në vitin 1467, Shqipëria qendrore kishte vuajtur nga sulmi i dytë kryesor i ushtrisë turke, i udhëhequr personalisht nga Mehmet Pushtuesi. Mehmeti kishte mësuar nga dështimi i sulmeve më të hershme osmane kundër Shqipërisë Skënderbeu. Edhe vendosi të ndryshonte radikalisht taktikat, edhe të përdorte strategjin e luftës totale. Ai e kishte kuptuar se aleati kryesor i Skënderbeut ishte natyra shqiptare, pyjet edhe terreni, si edhe vendet e fshehjes së popullsisë shqiptare nëpër male. Për këtë arsye, ai vendosi të shkatërronte një pjesë të pyjeve edhe të pastron të pyjet për gjatë rrugve kryesore. Skënderbeu kishte nevojë të ngutshme për para dhe furnizime. Në dhjetorë të vitit 1466, ende në luft, a i vendosi të shkonte në Rom, dhe pastaj, në janar të vitit 1467, të shkonte në Napoli për të bindur papën Pali II dhe mbretin Ferdinand, t'i jepnin ndihmën për të cilën kishte ka shumë nevojë. Por në atë kohë ishte vërtet shumë vonë. Sepse italianët thjesht e kishin humbur interesin tek Shqipëria. Edhe për ta Skënderbeu ishte vetëm një humbës. Ata e dinin se çështja politike, çështja e të ardhmes së Shqipërisë, Shqipërisë qendrore, tashmë ishte vendosur. Ajo do të binte në duart e sultanit Osman. Skënderbeu u kthye natë dhe i pakënaqur nga rezultatet e vizitave. Në prill të vitit 1467, ai arriti një tjetër fitore, duke shpartaluar ushtrinë osmane që po vinte të ndihmonte Balaban Pasha. Në atë betejë, Balaban Pasha u zunë kris. Kanë qenë subjekti historive dhe legjendave të shumta. Varianti më popullor është që ndërsa ende i në përpyjet e Shqipërisë, i doli para Angjëlli i Vdekjes. Skënderbeu e sfidoi Angjëllin e Vdekjes në luftim, por më pas e kuptoi se ky guxim ishte i kot dhe e pranoi se edhe ai duhej të dorëzojë Vdekjes. Skënderbeu po përgatitej të përballej me armikun, kur papritur e zunethet. I
i lodhur nga sprovat e shumta, ai nuk i rezistoi dot sëmundjes. Gjergj Kastrioti Skënderbeu vdiq më 17 janar të vitit 1468. Ai u varos në katedralen e Shënkollit në Lezhë, në të njëjtin vend ku ai dhe shqiptarët një çerek shekulli më parë kishin farkëtuar lidhjen e tyre kombëtare. Lajmi i vdekjes së tij u përhap në të gjithë krishterimin. Menjëherë, Senati i Venedikës dërgoi arkipeshkvin e Durrësit për të marrë leje nga Eveja dhe djali i Skënderbeut për të mbrojtur Krujën dhe forteset e tjera me garnizone veneciane. Leja u dha. Vdekja e Skënderbeut la një boshllëk të madh në Shqipëri. Djali i eroit Gjoni ishte vetëm 14 vjeç dhe ende shumë i ri për të zënë vendin e babait. Ai u largua nga vendi bashkë me nënën e tij, Donika Kastriotin, për të vendosur në mbretërinë e Napolit. Pas vdekjes së Skënderbeut, e gjithë familja e Kastriotëve u largua në Itali, ku u pritën menjëherë me ndere të shumta. Ne e dim që ata u vendosën edhe jetuan në Manfredonia. Ferdinandi ndjeu një detyrim për të kujdesur për familjen Kastrioti, por ai e dinte se situata në Shqipëri ishte me të vërtetë e humbur. Me vdekjen e Skënderbeut, shumë fisnik ikën nga Shqipëria dhe u vendosën në Itali. Jo vetëm ata, por mijëra të tjerë shqiptar të ikur mërguan në Italinë e Jugut si refugjatë dhe u vendosën aty. Romën. Një ushtri e madhe e udhëquar nga Mehmeti u rikthye në Shqipëri në pranverën e vitit 1478 dhe rrethoi Krujën. Mbrojtësit e kështjellës, të detyruar nga uria dhe mungesa e armëve, e dorëzuan kështjellën më 16 qershor të vitit 1478. Me gjithë betimin solemn për të kursyer jetët e mbrojtësve guximtarë të kështjellës, Mehmeti urdhëroi që të masakroheshin qaktotësisht, ndërsa gratë dhe fëmijët e tyre të mereshin si sklever. Në vitin 1479, Mehmeti erdhi personalisht për të rrethuar fortesën veneciane të Shkodrës, kështjella e së cilës qëndronte sigurore më ai një kodre të fortifikuar që nga koha e Ilirëve. Historia e mbrojtjes eroike të qytetit tregohet nga Barleti, që ishte dëshmitar i rrethimit dhe numëroi gjylet e mëdha prej guri që binin mbi qytet çdo ditë dhe më të shumta e më të mëdha. Venediku, pran humbjes totale, u detyrua të firmoste një traktat paqje me sultanin. Tashmë zoti gjithë vendit, rruga e sultanit drejt Italisë ishte e hapur. Në korrik të vitit 1480, një ushtri turke prej 10.000 vetësh u nis nga Vlora drejt portit Otrantos, portit më lindor të Italisë. Më 8 gusht u pushtua kështjella e Otrantos. Turqit Osman tashmë kishin një bazë në Itali. Roma dhe Italia i shpëtuan pushtimit Osman nga vdekja e papritur e Mehmetit II, më 3 maj të vitit 1481, vetëm 49 vjeç. Unë besoj se mund të themi me plot gojën se ishte Skënderbeu ai që e mbrojti Italinë për të paktën 20 vjet nga sulmet e drejtë për drejta osmane. Shqipëria do të mbetej për mbi 4 shekuj në nësundimin turk dhe do të fiton të lirin kombëtare vetëm në vitin 1912. Të gjithë popujt e mesjetës që nuk arritën të krijonin shtet kombëtar, u zhdukën plotësisht si popull. Shqipëria ka shpëtuar si popull pa u asimiluar gjatë 500 vjetëve në sundimin turk, sepse pushtuesit turq i gjetën shqiptarët me një shtet nacional të formuar. Rezistenca shqiptare e filluar dhe e vazhduar me lavdinë Skënderbeu për një çerek shekulli dhe pastaj e vazhduar deri pranë vdekjes së Mehmet pushtuesit, ja prishi planet sultanit dhe bëri të mundur që Italia dhe mbas edhe vendet e tjera të Europës perëndimore të mos kishin fatin e Shqipërisë. Fati i një njeriu
u bë përpjekje epike e një kombi për liri. Lavdia mbarti një çmim të tmerrshëm. Besoj se britanikëve u pëlqen shumë ideja e një njeriu që i reziston një armiku shumë më të madh se ai, madje duke arritur edhe fitore ndonjëherë. Te Skënderbeu shohin diçka nga karakteri i Churchillit. Dhe kjo gjë bën për vete një... Ti më e fort për veten, besoj se Skënderbeu a dha shqiptarve këtë gjë. Ajo që më bën përshtypje është më tepër forca personale e Skënderbeut. Ai duhet ketë pasur një karakter shumë të fort, edhe duhet ketë qenë shumë i bindur për misionin e ti. Ndryshe nuk do të kishte mbijetuar goditjeve që mori. Të njohësh Skënderbeu nga afër, do të thotë të njohësh popullin shqiptar. Skënderbeu është personifikimi më i drejtë, më real i gjithë kombit shqiptar në përshekuj. Jo vetëm i periudhës së shekullit të 15, por i gjithë asaj që ka ndodhur më parë e asaj që ndodhi gjatë kohës së tij dhe asaj që ndodh në ditët e sotme. Me gjithë vitet që kam studiuar historinë, ai mbetet enigmatik. Tek ai më ka lënë mbresa mendja, genialiteti ushtarak edhe qendresa. Megjithatë, gjëja që më tërheq më shumë tek Skënderbeu, si njeri, si burr, janë ditët e fundit të jetës ti. Kur Skënderbeu shkoi në Itali, në vitin 1467, për të kërkuar ndihmë nga papa, ai mund të kishte qëndruar në Itali. Ai e dinte se lufta mori fund, edhe nga perëndimi nuk do të vinin ndihma. Osmanët ishin pranë shkatërimit të plot të popullit edhe të tokës së tij. Megjithëse mund të qëndronte në Itali, edhe ju lutem për këtë, ai nuk qëndroi aty. Skënderbeu vendosi të kthehej. Skënderbeu kthyer në Lezhë. Vendi ku 25 vjet më parë kishte ngritur beslidhje ndërmjet shqiptarëve. Pse shkoi ai atje? Shkoi sepse duhet të përgatiste popullin e tij. Ai e dinte që po vdiste, thon disa historian. Madje dinte që kur ishte në Itali sipas tyre, ndaj duhet të kthehej edhe të përgatiste popullin e tij për atë që e priste, sepse ai dinte gjithçka. Dhe në një shtrat të huaj gjendej ky njerëz që mund të kishte qen, kush e di, perandor i romakëve të lindjes, mbrajti i Shqipërisë, Epirit, Maqedonisë apo komandant i famshëm që përzuri turqit. Aty e ishte një plak i smur që përpiqej të shpëtonte popullin e tij. Gjatë ditëve të tij të fundit, madje edhe në momentin e frymën e fundit, ai po mendonte për popullin e tij. Tani, o bashk luftetar, fort të dashur, ja po ju le, prandaj ju lutëm të gjithve dhe ju kërkoj që këtë besnikri, këtë mirësi dhe dashuri, që su kom betur kur nga ana ime, ta kini dhe ta tregoni me dëshirë tuaj kundrejt birit tim. Kundrejt zonit tim, që unë do t'ja dorëzoj dhe do t'ja lë si ftyrë dhe pasqyrë time, si me këmbës në vendin tim. Këto janë, o drita ime, o biri im, porosit, lëmsimet, që unë vetë këm marë e këm pësur nga prindim. Dhe nga këtë mësime, këm betur gjithmonë i knaqur. Me këta këm arsyr vetën. Me këta këm pësur. Këta i pata si model për moshën dhe tërë jetën time. Prej këtyre me në fund, këm pasur përfitime shumë të mua. Prandaj, të këshiloj me të male, të lutëm si prind. Si prind të lutëm e të lëshoj beje që ti mësosh e leti, që ti përqafosh, ti thithësh, ti ruash. Gjergj, qo se po na vinë turqit, qo, Gjergj! Dili,
Dilni ushtar kundër armisme dhe barbarvet. Shkoni për para meje, se po vijun me njëherë nga pas. O, Krisht, e o Zoti madh, kush është as i fqyer e i lartë, as trim e i fort, që të mos të themi i vogël, i dopt e i pafuqishëm, që të mund t'i shpëtoj vdekjes. Yeah.